Mungesat e materialeve për prodhuesit gjerman të produkteve elektronike dhe optike u përkeqësuan në tetor si pasojë shtrëngimit të kontrolleve globale mbi komponentët e tokës së rrallë, njërtoi Instituti Ekonomik IFO. Tokat e rralla të domosdoshme për prodhimin e gjysmëpërçuesve, sensorëve dhe komponenteve të tjerë të avancuar, po nënshtrohen gjithnjë më shumë kufizimeve tregtare, veçanërisht nga Kina që dominon furnizimin global. Në Gjermani, rreth 10.4% e kompanive në këtë sektor raportuan bllokime të furnizimit në tetor, krahasuar me 7% në korrik dhe 3.8% në prill sipas institutit. Mekanizmat e kontrollit dhe kufizimeve tregtare për tokat e rralla po japin efektin e tyre, njoftoi kreu i sondazheve të IFO-s. Nëse kjo tendencë vazhdon dhe përkeqësohet, do të ndikojë negativisht edhe në rritjen ekonomike. Në sektorin e prodhimit në tërësi, vetëm 5.5% e kompanive raportuan probleme me furnizimin, shtoi instituti. Industria gjermane ka përjetuar ndërprerje të mëdha në zinxhirët e furnizimit, ndërsa politikanët evropian po përpiqen të reduktojnë varësinë nga materialet kritike. Ata synojnë të diversifikojnë zinxhirët e furnizimit dhe të rrisin prodhimin vendas të tokave të rralla, por ky është një proces që kërkon kohë. Përveç ndikimit në industrinë elektronike, mungesat mund të çojnë në rritje të çmimesh dhe vonesa në prodhimin e pajisjeve të tjera teknologjike. Analistët paralajmërojnë se kompanitë duhet të planifikojnë strategji afatgjata për të shmangur varësinë e tepërt nga importet.